Përshëndetje shikues të podcastit Tuja Gjergjit. Kësaj rralla do të ndalemi tek aktualiteti dhe në fakt ajo që bën interesante është mbyllja e rrjetit social TikTok. Ne duhet të kuptojmë më së shumti nëse janë rrjetet sociale ato që po ndikojnë në psikologjinë e të rinjve apo mos jemi ne që nuk po e kuptojmë në fakt të rinjt për mënyrën se si gjërat kanë ndryshuar dhe për këtë ne do të flasim me psikologën Pranvera Paplekaj. Pranvera, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Tuja Gjergjit. Mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesën. Gjithashtu shumë suksese për emisionin. A është TikTok një rrjet social që e ka ndikuar kaq shumë psikologjinë e trimëve sa ne do të vinë në këtë masa drastike? Spari patjetër që TikToku është një ndër rrjetet sociale më të rëndësishme, dëmpruese, më shumë se sa anë pozitive të cilat ai ka sjell në jetën e secilit prej nesh. Okay. Por asnjëherë unë personalisht nuk mund të them që është ai dhe asgjë tjetër që ka sjell pasojat që ka sjell sidomos tek adoleshentët dhe të rinjt tonë. Ju thatë një diçka shumë interesante. Është pikërisht një nga rrjetet sociale që ka le të themi anët më negative krahasuar me të tjerët. Çfarë janë këto anë le të themi më negative që ka ky rrjet social krahasuar me të tjerët, sepse në fund të gjitha rrjetet kanë benefitet, por sigurisht edhe anët negative të tyre. Por në këtë rast TikTok, çfarë ka më shumë? Ndryshe prej të tjerëve apo anë negative ndryshe prej të tjerëve më shumë? Tani nëse ne krahasojmë për shembull me rrjetin social Facebook, unë personalisht nuk di të ketë raste aq të rënda të ndodhura në shoqërinë tonë si pasojë të paktën të përmendura dhe të bëra publike që vinë si pasojë e rrjetit social Facebook apo Instagram. Ndërsa nëse i kthehemi dhe mendojmë se çfarë mund të ketë ndodhur në shoqërinë tonë si pasojë e rrjetit social TikTok, kemi jashtëzakonisht shumë gjëra që kanë ndodhur fatkeqësisht të rënda në shoqërinë tonë. Dhe janë pasojë e këtij rrjeti social që krahasimisht me të tjerët është një rrjet shumë lehtësisht më i përdorshëm. Ka akses çdo person, duke filluar edhe pa pas akont, edhe pa pas akont fare. Dhe kjo ka bërë në fakt që të ketë një ndikim kaq të fuqishëm dhe tek secili prej nesh. Jam dakord. Shumica njerëzve po mendojnë që mbytyja e rrjeteve sociale është vetëm një anë, sepse ekzistojnë mënyra të tjera për ta poseduar. Kështu që ne nuk po e zgjidhim as me mbyllje, nëse vërtet ka patur një problem kaq serioz. Tani kur kemi të bëjmë një problem, aq më tepër problem të madh të kësaj përmase, që përfshin problem kolektiv. Ky është një fenomen që ka prekur gjithë shoqërinë, nuk është se ka prekur një kategori të caktuar dhe si do ja bëjmë me këtë. Ky është rrjet që ka prekur jetën e secilit. Fatmirësisht për disa i ka prekur për mirë, pozitivisht, por pjesën më të madhe unë them që negativisht. Dhe vendimi për ta mbyllur këtë rrjet social, absolutisht unë nuk e shoh zgjidhje, por është një nga zgjedhjet që duhet bërë dhe nuk jam kundra me këtë që bëhet, sepse një problem nuk merr zgjidhje nëse një mas të paktën nuk fillon të merret. Ai vetëm sa vjen dhe përshkallëzohet dhe rëndohet. Kështu që diku duhet të fillojë diçka për të paradaluar diçka tjetër më të madhe. Jam shumë dakord, Pranvera. Unë i përkas një brezi tjetër, nuk i përkas kryesisht brezit të TikTokut, megjithëse nuk ka kufizime moshe, dhe ndoshta mos jemi ne gabim duke e gjykuar një ndryshim që ka ardhur sot tek të rinjt si të pakonceptueshëm për ne, por për ta mund të jetë krejt natyral, dhe kjo ka të bëjë në fakt edhe me ndryshimet psikologjike që kanë evoluar me kalimin e viteve dhe nganjëherë ne gjendemi jashtë dhe mendojmë se faja është aty, ndërkohë që faji mund të jetë joni. Tani për çdo gjë që mund t'i ndodhë një fëmijë, unë nuk mund të them se fajtori është fëmija. Në fakt ka faktorë të tjerë që janë rreth, shumë të pranishëm, shumë të dukshëm, dhe jemi në të rriturit që nuk e keqja më e madhe e çdo problemi që ndodh themun është ajo që nuk kapet në kohë. Nëse unë kam një fëmijë të moshës 4-5 vjeç dhe ai fëmijë përdor rrjetin social TikTok
Dhe unë si prind nuk e di akoma, dhe madje mendoj që ai asnjë fare nuk është fal një fëmijë që ai mund zjerrë një live aty dhe nuk po din absolutisht se çfarë po ndodh. Kështu që fajtori me shumë keqardhje po mbetet gjithmonë mbetemi ne, mbetet i rrituri. Unë nuk mund të fajsoj as fëmijët, as adoleshentët. Por për të kthyer pak ndryshe. Fëmia i 14 vjeç sot është në moshën që mund të eksploroj të reja që në i sjell teknologjia. Në fakt, unë nuk e kam këtë komoditet për një mirë arsye. Të punësh, të angazhimi familjar dhe gjitha dhe ndoshta nuk po e kuptojnë në fëmijën apo edhe duhet që të integrohen në mënyrë që të kuptojë se çfarë po ndodh në fëmijën dhe a ka mund të lehtë integrohem në këtë moshë, në këto zhvillime të reja? Flasim nga ana psikologjike. Patjetër. Personalisht, unë nuk e kam menduar kur si adoleshencën e vetë personit moshën më të vështirë. Unë mendoj gjithmonë që mosha më e vështirë e jetës së një njeriu është adoleshenca e fëmijës së tij. Dhe nuk është kurrë lehtë që të kontrollohet sidomos në kushtet ku ndodhen ne sot një fëmijë i moshës që thoni ju. Është shumë e vështirë, por asnjëherë nuk jam fare mendimit që prindrit të dorëzohen dhe të themi që ne kemi të pamundur dhe të paraqitemi me duar shu dhe them unë s'kam çfarë bëj, siç po bëjnë shumë prindër fatkeqësisht dhe të thonë që unë nuk e kontrolloj dot. As në sjellje, as në mendime, as në veprat që një fëmijë apo në programin që ka një fëmijë gjatë një dite. Nëse ne nuk jemi të zotët të kontrollojmë fëmijën tonë apo të përgatitur të paktën në bazat e jetës së një njeriu që mund të kenë pasoja shumë më të mëdha pak më vonë, kush është ai person që mund ta kontrollojë? A kam nevojon për një psikolog kur vjen puna për mënyrën se si duhet të orientohem ndaj fëmijës tim për shkak të ndryshimit brezave, për shkak të ndryshimeve të shpejta të teknologjisë, të mendësisë, që çfarë ndodh? Kjo është pyetje që fatmirësisht vitet e fundit ka marrë një rrjedh tjetër dhe nuk është se është pikpyetje aq shumë për prindrit sidomos të sotëm, sepse nëse dikur jo më larg se para një dekade roli i psikologut është parë me një sy tjetër, fatmirësisht sot fal punës së gjithë psikologëve në vendin tonë, nuk shifet roli siç është parë përpara, por shifet si roli shumë i rëndësishëm dhe pjesë e familjes në çdo familje ku jetojnë. Ka edhe patjetër që ka persona që kanë koncept dhe mendësi totalisht nga ajo që është reale, por fatmirësisht prindrit që duan të adaptohen me të rejat e kohës, me kujdesin ndaj fëmijës, me edukimin dhe mirëlitjen e një fëmije dhe mirëqenien psikologjike, roli i psikologut është shumë i rëndësishëm aty. Ta bëj një pyetje drejt për drejt. Nga kjo bisedë e parë, mendoni se kam nevojë për psikolog kur i referohem pikërisht për të kuptuar fëmijën tim dhe asaj çfarë po ndodh me fëmijën tim sot, qoftë për rrjetet sociale, për mënyrën se si sillen ato, fëmijëri me 14 vjeçar është krejt tjetër. Sa kohë që unë ju thash që për mua personalisht mosha më e vështirë e jetës së një njeriu është mosha kur ka fëmijën e vet adoleshent. Dhe mos harrojmë që këtu po flasim për ndikimin e rrjeteve sociale, që është bërë jashtëzakonisht shumë i madh. Dhe prindrit, për mendimin tim, siç jam dhe prind vet, nuk janë gjendur ndonjëherë në pozita më të vështira për të mirë edukuar një fëmijë. Kështu që patjetër siç edhe gjithë të tjerët që kanë nevojë, jo gjithmonë, por ka momente ku edhe ne vetë si psikolog e pa diskutueshme që kemi nevojë për psikolog. Kjo do të thotë se nuk duhet të konsiderojmë budalla? Është një term. Ky është vetëm një term dhe absolutisht unë e shoh qesharak siç edhe ju qeshet dhe më vjen mirë që tani e përdorin më shumë si diçka qesharake se si diçka serioze. Dikur i kanë dhënë shumë rëndësi, kanë qenë prindrit parët ata që kanë thënë fëmia im nuk ka nevojë për psikolog, ndërsa sot ka ndryshuar gjithçka dhe unë jo, po as njerëzit bar nuk e mendojnë me ashtu.
patjetër që do ketë gjithmonë që do mendojnë, por e rëndësishme është të vazhdohet me turmën drejt fëmijës. Zonja Papleka, si mund të ndërgjegjësohen prindrit, por edhe fëmijët, le të themi për një përdorim të fuqishëm të rrjeteve sociale dhe çfarë duhet bëjnë më shumë, kryesisht prindërit? Prindrit, ju them, siç edhe ju a thash, janë personi i cili gjendet në pozita më të vështirë të mundshme. Nuk është fëmia që gjendet në pozitë më të vështirë se sa prindi në kohët e sotme. Dhe nëse flasim për ndërgjegjësimin e tyre, është pjesa më e rëndësishme. Një prind i pa ndërgjegjshëm për atë që po i ndodh fëmijës, për gjërat që ne po na rrethojnë, për ndikimin e rrjeteve sociale që është bërë jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Për një prind që të informohet për këtë, duhet patjetër, nëse nuk është informuar, i vetë informuar, duhet patjetër të kërkojë ndihmë. Te roli psikologut, tek shkolla, tek mësuesi, tek të lexuarit një libër me shumë rëndësi. Sot asnjëherë më shumë s'ka pasur mjete informimi se sa sot për çën një prind i mirë. Edhe pse, siç e theksova, është periudha më e vështirë, por është periudha më e mirë për të patur burime dhe informacione asnjëherë më të rëndësishme se sa sot për prindërimin. I përdoret dhe i tha disa elementë për cilët edhe mund të drejtohen, siç ishte shkolla, të gjitha rrjetet e komunikimit, e psikologu, por kjo nuk është e mundur për gjithë prindërit. Çfarë mund të bëhet më shumë? Kur flasim për ndërgjegjësimin edhe për të kuptuar, të dalim jashtë qytetit Lezhës? Nëse dalim jashtë qytetit Lezhës, situata fillon edhe bëhet më agravuar, edhe për sa i përket vetë ndërgjegjësimit apo mënyrës se si duhet të qaset. Atëherë çfarë mund të bëjmë më shumë? Ju duke parë në rolin e psikologës, të gjitha ato institucionet që kanë mundësi, sigurisht më së shumti ata që kanë për detyrim për ta bërë diçka të tillë. Ju theksuat dhe e vut në duke shumë faktin që dakord neve këtu në qendër, po të tjerët që janë pas nesh në periferi. Sot fatmirësisht nuk ka prindër që nuk i kanë fëmijët në shkollë. Mund të jetë një rast në shumë raste për shkaqe shumë madhore. Por përgjithsisht prindrit kanë një marrëdhënie me shkollën dhe kjo lloj marrëdhënie duhet shfrytzuar. Sot nuk ka asnjë shkollë pa psikolog, sot nuk ka asnjë fëmijë pa mësues, sot nuk ka asnjë shkollë pa drejtues. E zëm se s'kan asnjë mundësi tjetër. Minimalisht i kanë këto burime, atëherë prindrit duhet i shfrytëzojnë. Takimet Zonja Papleka, e dini që në jo pak raste pikërisht të prindër ndeshen me spëgjepja tjetër, po them arrogancën e këtyre që ju i përmendët dhe nuk i marrin fare në konsiderat. Nuk e përgjithsoj, por sigurisht po them që ka elemente të tjerë. E si të tillë nuk mund të merret për kjo në konsideracion duke patur mësues të tillë, që as duhet ja dinë, dhe ka, dhe këtë të asiguroj, drejtues të tillë që ka, dhe nuk e vend diskutim, ashtu si dhe psikolog, që sigurisht unë personalisht jam ankuar për ta për shkak të mos kryesë së punës së tyre. Duke i parë gjitha këto elemente, a duhet që ndoshta të mendohet ngritja një institucioni të posaçëm pikërisht për t'ju ngjitur kësaj situate të krijuar, apo brenda institucionit të ndërtohet një dikaster i posaçëm për elemente të tillë që të krijojnë ndërgjegjësimin, informimin, por edhe qetësimin e prindërve, se prindërit janë më shumë të shqetësuar se sa mund të kenë ndoshta edhe një situatë problematike. Ju theksuat shumë arrogancën e edukatorëve, gjë që unë Jo të gjithë, më fal. Patjetër. Ka absolutisht shumë të mirë. Ju theksuat që kemi prindër që ndeshen me këto edhe pastaj ngecin. Nuk jam dakord që në 2025 një prind të ngeci për shkak të arrogancës së një personi, një në 1000 persona, dhe nuk jam kurrësi dakord që ai prind për fëmijën e vet të dorëzohet përpara një personi arrogant. Edhe problemi vazhdon sepse është treguar arrogant drejtuesi i shkollës kur kam kërkuar ndihmë. Nuk ka zgjidhje
nëse ne dorëzohemi që në momentin që hasim një person arrogant. Persona arrogant do hasim gjatë gjithë jetës tonë. Absolutisht. Si që kam hasur unë, i keni hasur ju, dhe do i hasim dhe duhet jeni të përgatitur që do jenë gjithmonë prezent. Çfarë do të bëjnë këto? Prindi për fëmijën nuk dorëzohet për Jam shumë dakord. Çfarë do të bëjnë këto dhe prindë? pastaj për një arrogancë një person. Çfarë do të bëjnë këto prindë nëse e ndeshin? Të thash, nuk po them janë të gjithë, kam takuar mësues shumë të mirë, drejtues shumë të mirë, edukator shumë mirë, psikolog shumë mirë, nuk ka vend diskutim. Por nëse hasim në këtë duke parë edhe nga ana psikologjike, sepse fillon të rëndohet edhe vetë ana psikologjike e një prindri kur përballet dhe ndjehet le të themi jo i afërt në institucionin apo ndjehet i braktisur për tyre dhe rëndohet më shumë ti pastaj gjendja emocionale, psikologjike e prindrit që mund të reflektojë akoma më shumë thjesht. Unë ju them këtyre prindërve me gjithë zemër, sepse fatmirësisht jam prind edhe vetë. Unë për fëmijën tim, jo vetëm përpara një institucioni apo një personi, po nuk dorëzohem përpara gjithë botës, kështu që ai prind nuk ka asnjë arsye të dorëzohet sepse një person apo një institucion na tregohet arrogant. Për drejtën e fëmijës vet, një prind thuhet se që çan botën, jo më një person dhe një institucion. Kështu që gjitha mbetet patjetër të pjesa psikologjike që ti e përmend, që është shumë e rëndësishme, është pjesa pra që të mos dorëzohemi. Këta prindër nuk duhet demoralizohen. Ju mediat keni një rol shumë të rëndësishëm. Se ju na drejtoheni shkollës, edukatorëve, psikologëve, mësuesve, por roli juaj më beso është shumë herë më i rëndësishëm në tema të tilla, sepse bëhet publike diçka kaq e rëndësishme dhe delikate në të qindrat e sekondit, ndërsa ne vuajmë shumë që të dërgjesojmë një kategori prindrish apo një klas apo një mësues për një sjellje jo të mirë. Ndërsa ju e bëni publike dhe lërthohet e gjithë Shqipëria brenda sekondave. A jeni sigurt se edhe roli juaj është shumë i rëndësishëm. Pa diskutim duke u kthyer rolit ton. A jeni sigurt se në situata aktualitetit të vështirësive apo çështjeve të tilla që ndryjnë edhe ana psikologjike, psikologët do të duhen të flasin? Psikologët e shkollave. Do duhet të flasin për një situatë krijuar psikologjike, sociale e tjera. Njëherë roli i psikologut, se mbase ju nuk e dini, është shumë delikat, ka ca parime dhe ca rregulla që nuk duhet i shkeli në asnjë lloj mënyre. Dhe askush e kërkon. Një psikolog nuk flet për raste të veçanta asnjëherë. Duhet të ketë një kujdes shumë të madh. Patjetër, për fenomenin patjetër që do flasim, edhe kur është në të mirë të personit me të cilin po merremi apo çështjes dhe me lejen e personit e kemi të lejuar flasim. Në të kundërt në asnjë mënyrë, kështu që psikologu duhet të jetë shumë i kujdesshëm edhe të flasë atëherë ku duhet dhe atë çfarë duhet dhe atë çfarë shërben. Ne kemi patur raste të situatave në shkolla të Lezhës dhe sigurisht kemi dashur të kemi edhe zërin e psikologëve, jo për të na detajuar një ngjarje specifike, po për të treguar rrethanat për të cilat na çojnë drejt një veprimi të caktuar, që praktikisht ka munguar. A mendoni se në fakt do të jenë dhe psikologët ata që duhet të ngrejnë tema, të shtjellojnë tema dhe pa diskutim të aftojnë ne që të japim hapësirën e duhur pasaj këtyre? Patjetër që fusha jonë është një ndër fushat më kryesore për çështje të tilla të ndodhura në shoqëri sociale, pra psikologjike e tjera. Por unë nuk jam ajo që mund të them sepse një psikolog nuk ka pranuar ftesën tuaj apo të dikujt tjetër. Kjo është zgjidhje totalisht individuale dhe ajo që unë flas përsëri duhet të jetë e matur dhe nuk mund të gjykoj sepse jo çdo psikolog kurse ka pranuar ajo që përfaqëson urdhën e psikologut, sigurisht psikologët janë më pak jo të detyruar, po sigurisht ndjen më pak ndryshe pastaj. Gjëra që na kanë ndodhur, zonë papleka, duhet habite, na kanë ndodhur në mediave. Meqense ne po flisim për psikologun dhe shkollat, cili mendoni se është roli që kanë psikologët në shkolla dhe
cila është hapësira që u krijohet atyre pikërisht për të patur një marrëdhënie, qoftë me nxënësin, me mësuesit, por edhe me prindrit. Vitet e fundit, roli jonë merr gjithnjë më shumë rëndësi. Por kjo nuk ka ardhur si rrjedhoj e problematikave. Ka ardhur si rrjedhoj e punës së mirë, fakt. Sepse mund të ndodhë çfarëdo, po nëse nuk ke një psikolog të mirë që di ta trajtojë çështjen, roli i psikologut mbetet me heshtje. Jam absolutisht e mendimit që nëse një psikolog e zotron mirë punën e tij dhe e di shumë mirë se ku duhet ai të ndërhyjë, absolutisht roli i tij është i pazëvendësueshëm. Unë nuk bëj dot kur rolin e një mësuesi. Asnjëherë. Dhe një mësues nëse e thot është çështje personale e personit, por unë nuk besoj ta bëj rolin tim. Unë nuk bëj dot rolin e një drejtuesi kur mirë, siç nuk mund bëj një drejtues rolin tim. Kështu që në një shkollë rolet janë të ndara, por asnjëherë kur kemi të bëjmë me çështje dhe trajtime të rasteve të ndryshme. Atëherë rolet bashkohen, bashkëpunojnë, të gjithë për qëllimin e mirë dhe pozitiv, në interesin më të lartë patjetër të fëmijës apo edhe një të rrituri, se mund të ndodhë problemi dhe me një mësues, dhe nëse të gjithë këto bëhen bashk, absolutisht ka sukses gjithmonë. Zonja Pleve, cila është detyra e një psikologu brenda një shkolle? Çfarë ka ai detyrat të përditshme të vazhdueshme që duhet i kryej? Detyra psikologut nuk mund të themi me një fjali, sepse nuk është një detyrë dhe kaq mbaroj. Detyrat, siç nuk është as e mësuesit, as drejtuesit, as e psikologut, nuk përfundon me një veprimtari. Biles aq më tepër kur je në këtë rol, rolet bëhen shumë të fishta. Ne kemi një plan veprimtarish, por ndodh shumë brenda vitit që kur mos jesh në zbatim të atij plani, sepse dinamikat që mund ndodhin brenda institucionit shkollë janë të ndryshme dhe ndoshta gjithmonë mund dalësh nga korniza e planit që ke ndërtuar apo hartuar. Roli i psikologut është patjetër, siç edhe e theksova, shumë i rëndësishëm, është delikat dhe unë personalisht jam shumë i lumtur që sot në çdo shkollë ka një psikolog. Ndoshta nuk është çdo ditë sepse është e pamundur deri në këtë moment. Por fatmirësisht, të paktën për probleme madhore, psikologu patjetër që është aty. Okay. Psikologu ka rol dhe funksion shumë të rëndësishëm dhe të theksuar, sidomos në mirëqenien psikologjike dhe emocionale të nxënësve dhe fëmijëve në shkollë. Jam dakord, një pjesë e shkollave ka një numër të lartë të nxënësish. A është, le të themi, deri ku detyrim që një psikolog duhet të paktën një herë në vit të takojë këto nxënës, apo do të merret vetëm me rastet që i referohen, apo ka identifikuar vetë psikologu brenda shkollës ku ai është? Roli i psikologut, siç e thash, nuk përfundon asnjëherë aty ku e mendon ditën që fillon punën. Mund të ndodhë që ti ke planifikuar diçka krejt tjetër dhe aty ndodh një ngjarje, ndodh një konflikt, ndodh çfarë do mund të ndodhi brenda një dite në shkollë dhe roli i tij ndryshon në varësi edhe të situatave, por fokus dhe rol kryesor patjetër që një psikolog ka dhe duhet të ketë në këshillimin me fëmijët. Sot më shumë se kur është e nevojshme roli ynë që të jetë prezant dhe pranë fëmijëve në situata shumë vështira, emocionale, psikologjike, sociale që po kalojnë fëmijët tanë. Ndodh që një fëmijë i vdes prindi dhe psikologu është kryesori aty që duhet merret. Ndodh që një fëmijë ka lënë një aksident, ka kaluar një traumë dhe është psikologu kryesori që duhet merret aty. Ndodh jo fakt, por për të thënë rastet më të shpeshta me bullizmin, që fëmijët është vrastari kryesor sot i lumturisë fëmijëve është bullizmi nga shokët. Në fakt, kur përmeni ju bullizmin, kam parasysh që përdoret shumë termi meme, dhe e sigurisht për të rikthyer edhe çështjes së rrjeteve sociale, duke se për një frikë për një nxënësit, pikërisht këto dy element, meme dhe bullizmi, a mund ty edhe këtu roli i psikologut, ndoshta edhe për të bërë nxënësit kuptojnë që nuk është tragedi as të jesh për një moment meme, apo në një moment caktuar edhe mund të bullizohesh në një moment caktuar, por jo në mënyrë të vazhdueshme,
dhe nxënësit fëmijët të mos e kuptojnë që është tragjedia e fundit që ka ndodhur, por ajo mund kalohet, mund suportohet, mund të ndryshojnë. Unë nuk mendoj se ne jemi aty për të bindur fëmijën që kjo që të ka ndodhur ty nuk është traumë, nuk është e madhe, nuk është gjigande, sepse ne kemi të bëjmë me mendjen e një fëmije. Dhe nuk, madje kjo quhet neglizhim, dhe nga ana jonë quhet moskuptim, që është gjëja më e shenjtë që ne kemi në dorë që një njeri ta bëjmë për të ndjerë mirë përballë nesh. Fëmia duhet ndjehet 100% i kuptuar nga ana e psikologut. Dhe nëse ne një fëmijë themi që kjo nuk është ndonjë gjë, mund t'i ndodh kujdo e tjerë, përkundrazi, po e zmallon problemin, sepse thotë këtu ishte i vetmi person që kisha shpresa dhe ja ku është mendimi i psikologut apo psikologës time. Kështu që jemi aty për ta mbështetur, për ta bërë çaj të ndihet totalisht i kuptuar. Të kuptova pse kam nevojë për psikolog. Sepse unë thash krejt ndryshe, po më vjen keq që e keni kuptuar me kaq shumë vonesë. Si mund të le të themi të realizojë një bashkëpunim më mirë mes mësuesve, psikologët, por edhe prindërve për mirëqenien e fëmijës, bëhet fjalë gjithmonë për fëmijën dhe ne do të flasim për fëmijët sigurisht. Qelësi kryesor në çdo lloj gjëje them unë që ndodh, po aq më tepër kur kemi të bëjmë me fëmijët, është bashkëpunimi. Të gjitha aktorët që ti përmende, nëse këta të gjithë, siç thash edhe përpara, nuk bëhen bashkë në një problem të caktuar karshi një fëmije, asnjëherë nuk mund trajtohet me sukses. Sado që të punoj unë apo një kolege imja në rolin ton, ne nuk mundemi pa mësuesin, sidomos theksoj këtu shumë rëndësinë e mësuesve kujdestar, pasi ata janë kryesorët që referojnë rastet, identifikojnë rastet dhe i referojnë. Unë nuk mund të punoj në asnjë mënyrë suksesshëm kur drejtuesi i shkollës nuk më mbështet në atë që po bëjmë për të mirë të fëmijës. Nuk mund të punoj asnjëherë me sukses nëse nuk kam një prind aty mbështetës. Një prind që fatkeqësisht kemi dhe nga ata që as në mbledhje nuk duken gjëkundi. Dhe prishmërit nga natyra janë shumë të larta për shkollën. Kush është tendenca më shumë të përcjellin situata mësuesit kujdestar, mësuesit e lëndëve, apo kanë filluar ndoshta edhe fëmijët të kuptojnë që mund të adresojnë nëse shumë të ata probleme? Referimet dhe identifikimi i rasteve vjen nga gjitha këta që përmende ti, por fokus apo ata që kanë më shumë në dorë janë mësuesit kujdestar, për të cilët kam shumë respekt dhe i vlerësoj shumë. Ata janë kryesorët, nëse flasim për mësues, tamam mësuese, janë kryesorët që ju intereson gjendja e fëmijës dhe shohin problemin të paret. Por kemi jo pak raste, sidomos të viteve të fundit, ku janë fëmijët bashkëmoshatarët, ata të cilët e sjellin rastin. Dhe kjo ka shumë peshë dhe shumë vlerë, sidomos në vitet e sotme, duke qenë se egoizmi ka marrë për masa gjigante. Më ka ndodhur në një rast, në fakt ju kam treguar një herë që një nga nxënësit kishte qenë te psikologu, por që sekreti i saj kishte dalë shumë shpejt. A janë këto, le të themi, raste të izoluara, ndoshta nganjëherë mosnjohje e përgjegjësisë dhe mosnjohje se asaj çfarë është në vërtet një psikolog, apo edhe mund të ndodhë, ka ndodhur, bën filma me to dhe? Tani, unë nuk mund të betohem apo përbetohem që nuk ka ndodhur, më të ngëllon as pak mirë që po të dëgjoj, sepse ne kemi një kod etike dhe një ndër parimet më kryesore, më të shenjta, më të rëndësishme është konfidencialiteti. Dhe nëse unë nxjerr sekretet e një fëmije, apo të një rrituri, apo kushdo qoftë përballë meje që ka besuar jetën e tij, gjërat më të shenjta, më sekrete të jetës së tij dhe unë i nxjerr, unë nuk kam në asnjë mënyrë merit apo nuk do gëzoj kurrë atë profesion. Dhe këta persona asnjëherë nuk do gëzojnë. Dua të them që siç ka në çdo profesion dhe në çdo fushë, profesionista jo të mirë, devijanca, neglizhenca, mos respektimi rregullave etj.
Patjetër që mund të ketë edhe në fushën time. Unë nuk dal me dy duar dhe përbetoj këtu për diçka që mund të ndodhi. Është shumë e shëmtuar, është shumë e rëndë, e pafalshme them. Po tash, Por unë referoha dëshmisë një nxënës, se nuk e kam provuar vetë, por jo referoha dëshmisë një nxënës, se nuk dua në mënyrë absolute as ta përgjithësoj. Ja gjithmonë mund të besojmë dëshmive të Edhe unë fëmijëve. thash ata çfarë më tregoi fëmia në mënyrë absolute as Fëmia mund ta ketë përdorur edhe si metodë për të mos shkuar më se mbase prindja ka shtyrë për shkuar dhe ka thënë unë nuk shkoj sepse psikologja ka përdorur. Mund t'ja ketë nxjerrë një shok apo një shoqe për ta vënë në lojë apo edhe kjo mundet. dhe del fatkesisht në rol këtu dhe i pafajshëm psikologu. E kuptoj. Kështu që unë pa baza nuk mund. As unë nuk e pash se e kam një provë të tillë. Zënia Paplekaj përqendruar pikërisht tek fëmijët dhe gjithçka që kanë rëndësi. Si mund ta bëjmë një midis më të sigurt për fëmijët? Këtu do të referohem kryesisht bullizmit dhe asaj që ju më herët e ngritës si një shqetësim që shfaqet sfundmi dhe mbrojtjes tyre nga ana psikologjike gjithmonë. Si që përmenda, roli më i vështirë që i mbetet është ai i prindit. Dhe pyetja juaj është shumë e vendë, si mund t'jemi Si mund ta ndërtojmë një midis më të sigurt? më të sigurt ose si mund t'jemi më afër një fëmije sot. Patjetër që ka mundësira, shumë të vështira për shkak të rrethanave të cilave i përmendën të gjitha, por ajo në të cilën unë fokusohem shumë është komunikimi dhe koha. Çfarë duhet të them me këtë të tjera? Eksakt. Një prind që e merr përsipër sot të bëhet prind, duhet marrë përsipër edhe dy gjëra shumë të rëndësishme. Kohën edhe komunikimin. Sot jeta është bërë shumë e vështirë, Shumë dinamike. jashtëzakonisht sidomos për çiftet e leja, dhe nuk është me dy fjalë kjo që japun si këshill, se nuk është një këshill që nuk e di askush, të jemi të drejtë, por që jap shumë rëndësi orëve, kohën që ka lënë me fëmijën tënd. Nëse një fëmijë që në mëngjes në orën 7:30 je nisën për në shkollë dhe vjen nga puna në orën 10 të darkës, e shikon dhe ka shumë gata që patjetër ora 10 fëmia duhet jetë në gjumë, pastaj unë nuk e di më se kur mund t'i thuhet prind dhe ku është roli i prindit. Si mund ta zgjidhë? Unë Zënia Paplekaj Dy prindër kam 3 punë. Unë kam 3 punë dhe e kam pamundur të jem herë në shtëpi. Jo gjithmonë. nëse ti ke 3, Prandaj duhet të them çfarë konsiderohet kohë e mirë, e mjaftueshme për të qenë me fëmijët, pranë fëmijëve, sa kohë duhet mua, le të themi. Ato kanë nevojë për mua gjithmonë, por le të themi sa është mirë që të jetë. tjetër. Ishte shumë e rëndësishme ajo që the çfarë kohë apo si e kalon. Se mund të kemi prindër që rrinë edhe me 12 orë, 15 orë, po i ke në rrjetin social që ne përmendëm, Eksakt. në divan. Kështu që nuk ka vlerë fare. Shumë e rëndësishme është koha cilësore. Qoftë edhe 1 orë në ditë, por nëse e kalon cilësisht me fëmijën tënd, absolutisht marrëdhënia është shumë më adapte e përshtatshme për të konsultuar me fëmijën tënd një problem, për të kaluar një sfidë, sesa një prind që 12 orë nuk e shikon fëmijën e vet fare. Ju thatë që keni 3 punë dhe unë absolutisht e kuptoj shumë mirë, se jam një prind që kam dhënë 2-3, kam patur periudha 4-5 punë, por në fakt kohën e fëmijëve fatmirësisht nuk ja kam lënë asnjë punë dhe asnjë personi për të ma vjellë. Çka do thotë? Se nëse do të jesh prind i përshtatshëm për kohën sot, koha dhe orët e komunikimit Gjendën gjithmonë. duhet të gjenden gjithmonë. Nëse një fëmijë nuk e ke pyetur asnjëherë, si e kalove sot babi, si e kalove sot mami, si shkoj sot, atë ngrasmoj dikush, jo gjithmonë të fokusohemi, çfarë more sot, a kishe provimin, si shkoj, e shoh shumë, edhe në rrugë dhe gjej këtë shumë. Gjëja më e parë që i thonë fëmijës të pjesë shumë e madhe prindërve, çfarë more sot të provimi asajt? Duhet jemi pak më në tokë.
ndoshta ai fëmijë po vjen aq i stresuar dhe po mezi po pret për qafimin tënd dhe ti thua çfarë more sot? Nuk më pëlqen fare. A janë të hapur? Nuk është pyetja e duhur për fëmijët, fatkeqësisht për fëmijët në kohën e sotme. Kaloni kohë, nëse më fal, ti vën të punë, vazhdo bëj, sepse jetën personale zgjell çdo kush për veten e tij, por nëse ndodheni dhe jeni të dy prindrit, njëri duhet sakrifikohet pak më shumë. Fëmijët e duan njeriu të hoka. Nuk jam dakord kurrë me kohën që ka ardhur. Hajde të bëjmë lek, hajde të bëjmë të pasur, sa ata do rriten. I rrit Zoti vetë, siç kanë thënë për arsit tonë, edhe fëmia rritet. Nuk rritet fëmia i sotëm vetëm, nuk rritet vetë. Rritet si shtas, por nuk rritemi mentalisht, emocionalisht, socialisht. Asnjëherë. Kisha mendje një pyetje tjetër dhe gjatë bisedës tuaj merre krejt pyetje tjetër. Në një komunikim që mund të kemi me fëmijën tim, për çfarë mund ta pyes? Apo si duhet ta pyes? Sepse vajza ime e madhe të paktën le të themi ka hyrë në moshën e adoleshencës dhe komunikimi bëhet i paksham më ndryshe tani, sepse edhe për shkak aja konsideron veten të rritur, unë e konsideroj fëmijë dhe ndodh edhe kjo loja. Çfarë do ta pyes? Çfarë bisede mund të bëjmë me të? Si mund t'i drejtohen? Gjergje, komunikimi dhe pyetjet që mund bën tani nuk fillojnë në moshën e vajzës të ëndra. Komunikimi me fëmijën fillon 0 vjeç, madje falindur afoma. Nëse një prind, siç e thash përpara, është prezent në kohë, në cilësi dhe në komunikim, komunikimi është diçka e hapur. Madje s'ke nevojë as ta pyesësh. Nëse ti për vite me radhë i ke qëndruar aty dhe ke krijuar ura dhe baza komunikimit të forta, nuk është më e nevojshme të pyesësh çfarë duhet ta pyes. Ti fëmijën duhet ta lexosh që nga dalja që bën tek shkolla. Ti duhet ta kuptosh. Ti duhet ta dish çfarë ta pyesësh. Nuk ke pse merr këshilla nga askush. Nëse ti i ke zbatuar mirë rolin tënd ndër këto vite. 14 vjeç është një fazë totalisht ndryshe. E nëse nuk e kam ditur më përpara, çfarë do të bëj unë sot? Për një nuk është skur vonë. Asnjëherë sot populli, kështu që gjithmonë ka një kohë, ka një vend dhe ka një njeri që shërben për mirë. Edhe nëse ka qenë e pamundur, kemi raste plot emigrimi ku prindrit nuk janë, nuk ndodhen fatkeqësisht për shkak të kushteve dhe rrethanave ekonomike apo kushteve tjera, ndodh që ata të kthehen dhe mbasi më të filloj marrëdhënie shumë e mirë, shumë e bukur, edhe me fëmijën tënd. Vonë nuk është skurr, por sigurisht që rëndësia është shumë më e madhe kur e ke në moshë të vogël se sa të fillosh një komunikim, tani vendosjen si prind dhe të filloj një komunikim të mirë në këtë moshë. Ka deficite patjetër. Patjetër. Me sa keni kuptuar ju në ato bashkëbisedimet që bëni me nxënësit në shkollën tuaj, sepse përveç fëmijëve tuaj ju keni edhe një 400 ca fëmijë tjerë atje që duhet kujdesesh për ta. Kështu që ne sipas asaj që ju keni arritur të shuani, sa të hapur janë këto nxënës, këto fëmijë për të biseduar me prindërit e tyre, le të themi me të rriturit, edhe për cilët ndoshta shqetësimet se ata kanë, apo duhet ndodhet me kundërta, duhet jetë prindi ai që duhet kuptoj, siç ju e thatë, në momentin kur të nga shkolla, ta identifikoj që ka diçka për cilën duhet së s'bën t'i kërkoj të bisedoj. Duke qenë se, siç e përmendëm viteve të fundit, sidomos pjesa e teknologjisë, përdorimi i telefonave është bërë jashtëzakonisht nuk them i rëndësishëm, por i rëndësishëm negativisht, sepse po zën gjithë kohën e mundshme. Fatkeqësisht komunikimi është zbehur jashtëzakonisht shumë, duke filluar në shoqëri, pastaj futemi në familje, që ka zënë rënë të thella edhe aty, dhe një prind sot, siç e thash, shumë herë apo një fëmijë e ka më të vështirë pjesën e komunikimit për shkak të përdorimit të teknologjisë. Por nëse, siç ta përmenda, prindi është aty, pra ka komunikimin dhe kohën, cilësinë e kohës që kalon,
edhe telefoni nuk do mund ta mundi do atë marrëdhënie. Por nëse prindi nuk është aty, por nuk është aty, absolutisht do dominoj teknologjia dhe komunikimi do jetë shumë i vështirë. Po fëmijët kanë këtë tendencën për të folur me prindrit e tyre nga ajo çfarë ju keni analizuar në le të themi aty ku ju jeni psikologë në shkollën tuaj. Të paktën nga ajo çfarë keni analizuar ju. Tani unë kam raste që trajtoj në jetën e përditshme në punën time. Ndodh gjëja, telefonojmë prindin nëpërmjet mësuesit, drejtuesit apo unë, rëndësi ka të njoftohet prindi për problemin dhe fatkeqësisht po ndodh që prindri thotë unë nuk e dija që ka ndodhur ky problem. Fëmia im thotë kështu? Çka do të thotë kjo na lë shumë për të kuptuar. Dhe çfarë kuptojmë këtu? Kuptojmë që ajo që unë përmenda më përpara nuk është Mungesa komunikimi. nuk është zbatuar korrekt. Po fëmijët nuk duan të flasin fare me prindrit e tyre? Tani nuk më themi që fëmijët s'duan të flasin fare, sepse në jetën e njeriu ne di Apo kanë kodet e tyre që ne si kuptojmë? që njeriu më i rëndësishëm, sidomos në jetën e fëmijës, është prindi. Por ndodh që të kemi modele prindrish jo të mira, jo adapte dhe mund të kemi një komunikim me shumë deficite brenda, mund të kemi një reagim për shembull nga ana prindit për X veprimtari, për X gjë që ka ndodhur dhe nuk ka se si të ndodhë një komunikim i mirë nga ana e fëmijës. Nëse një fëmijë e di, është i vetëdijshëm plotësisht që nëse unë ja them babit dhe mamit këtë që kam bërë sot në shkollë dhe ai reagon në X mënyrë, nuk ka se si të ketë një komunikim të lirshëm. Nuk ka se si të dojë një fëmijë të flasi. A ka të Por bëjë kemi kjo? edhe raste plot, po varet shumë edhe nga natyra, karakteri i fëmijës. Kemi fëmijë shumë ekspresiv, të hapur, të lirë, që shprehen kudo, me këdo, në çfarë lloj situate, mbrojnë veten, mbrojnë edhe shokët madje. Por kemi edhe fëmijë të tjerë nga natyrat që janë intraverti quajmë ne, janë të mbyllur, edhe duhet shumë punë për ta bërë atë fëmijë të komunikojë. Por nëse nuk ekziston kjo pjesa që përmenda, komunikimi dhe koha, do jetë shumë më e vështirë. Ti mund ta kesh fëmijën aty, por në fakt nuk është për ty. A ka ndryshuar shumë kohët, brezdat? Sepse unë në fillim thash ndoshta është edhe fajojnë që nuk i kuptojnë fëmijët. Mund të jetë teknologjia që po e bën gjithë këtë transformim. Realisht duke i patur edhe prindrit dhe fëmijët parasysh ju dhe nga ana psikologjike i keni parë të dyja mbështrimet. Sa ka ndryshuar le të themi brezat? Brezat kanë ndryshuar ekstremisht shumë. Kjo është e dukshme për këdo, jo vetëm për ne që jemi të fushës dhe i shohim me më shumë vëmendje këto gjëra. Brezat kanë një ndryshim ekstrem nga njëri tek tjetri, nga viti në vit, jo pastaj nga dekada në dekadë. Një transformim të jashtëzakonshëm ka bërë, siç e thatë dhe ju, teknologjia, por unë nuk jam kurse e mendimit që të gjykojmë, apo të paragjykojmë, apo të kryqëzojmë një sjellje apo jetën e një adoleshenti sot. Edhe ne po të ishim sot adoleshent, ne nuk do ishim ndryshe. Do ishim siç ata janë. Sepse është koha për cilët i ka zënë adoleshent. Të gjithë themi na kthem mrapa me këto mend, po nuk themi as na kthen në kohë me të njëjtat mend se të njëjtit persona do jemi. Patjetër. Siç kemi qenë gjithë brezat tonë, pothuajse të gjithë njësoj, po ashtu janë dhe këta. Fatkeqësisht kanë faktor shumë më të rrezikshëm për qenë mirë psikologjikisht, për qenë të lumtur, por nuk është e drejtë të gjykojmë apo të paragjykojmë. E drejtë është se si ti mbrojmë, se si t'u bëjmë më të lehtë rrugtimin e jetës tyre. Por nuk jam fare dakord që këto brezat e sot si janë bërë, të gjithë njësoj do ishim. Ky është mendimi im. Qartë. Zëna Plekaj, jeni në vetë dhe
shpesh do t'jeti ndeshur me këtë trendin e telefonit në dorë, siç ju përmendet për rastet dhe jo vetëm të fëmijëve, por edhe të prindrit. Pyetje të drejtë për drejtë, a u lejoni fëmijëve tuaj telefon, të nëse nuk po lejoni si ja u hiqni? Fëmijëve të mi, personalisht po thua. Fëmijëve të mi, shumë reale po tregohem, ju lejohet telefon në mbi moshën 5 vjeçare dhe kanë 40 minuta deri në 1 orë. Në ditë. Po. 1 orë shkon në fundjavë dhe 40 minuta e kanë çdo ditë të javës. Mund të thoni pse? Nuk mund të jem unë kundra një diçkaje që po mbizotron gjithë shoqërinë. Sepse patjetër që ka përfitimet e veta. Tek fëmijët që përdorin telefon dhe me kohë të kufizuar, pra një prind që ja del kësaj sfide, se kjo është sfida themun më e madhe e prindërve të sotëm, ja del që të përdor telefonin në kohë të kufizuar tek fëmijët e vet, ka fituar një sfidë shumë të madhe. Dhe për këtë unë ndihmoj fort asaj që thash. Si u heq? Si u heq? Se kjo është pyetja më interesante. Po kjo kthehet në rregull, Gjergji. Nuk mund të themi si që bërë pyetjen si ta fillojnë komunikimin 14 vjeç. Nëse unë ua kam lënë 5 vjeç dhe kam ardhur duke u ashtuar minutat, kjo është një rregull pastaj, është disiplinë. Fëmia nuk ka pse të kundërshtoj se e di që orari, unë kur të ta jap, të them, mami telefoni do e kesh kaq minuta në këtë orë, dhe vit them, koha mbaroi, duke qeshur madje, koha mbaron. Ti nuk ke pse dorëzohesh përpara protestës që bën fëmia. Por nëse ti s'ke qenë aty për 12 orë dhe do të mbash 4-5 punë, por nuk je prezent fare aty, nuk kam pse pastaj të gjykoj sjelljen e një fëmie. Se një fëmijë i sotëm kohën disi do e kaloj. Dhe nëse një fëmijë jeton në një apartament i mbyllur dhe s'ka asnjë fëmijë në lagje apo aty ku jeton qëndron, me diçka do merret. Që të merret me diçka që është kreative, që të bëj punime me dorë, që të bëj diçka me mamin apo babin, dhe ka të pamundur sepse nuk ka prezencën e prindit. E kuptoj. Kështu që gjërat duhet fillojnë shumë herët. Si e gjykoni ju një prind që ka hapur një rrjet social fëmijës së tij? Është veprim i gabuar, është një veprim normal nëse kontrollohet, apo ju një kategorikisht që fëmijët s'duhet të kenë rrjetet sociale, pavarësisht se mund të menaxhojnë edhe prindri? Në mënyrë kategorike nuk duhet të jemi të prerë për shumë pak gjëra në jetë. Unë nuk mund të them këtu që në mënyrë kategorike fëmia im nuk do ketë, se mbase ajo hap dhe unë nuk kam informacion fare. Kështu që duhet jemi të kujdesshëm. Sot të ndodh ty, nëse do ndodhi mua, dhe nuk mund të them që në mënyrë kategorike kjo duhet jetë e prerë. Por kjo duhet jetë sipas moshave mendoj unë. Unë mbetem absolutisht e pakënaqur me rastet që dëgjoj që një fëmijë 6 vjeç, 5 vjeç, 7, 8, 9, 10, edhe 12, për çfarë do një rrjet social? Për çfarë duhet të ketë një Instagram apo një Facebook? Një fëmijë 12 vjeç. As nëse menaxhon prindi? Nëse menaxhon prindi dhe është aty, po si mund ta besoj unë? Si mund ta besoj? Unë nuk do jem gjatë gjithë kohës. Fëmia do jetë në shkollë, shoqja do ketë telefon, shoku do ketë telefon. Ajo do futet, se nuk i reziston dot. Dëshirës për të futur, pasi unë t'ja mësoj vetë. Për sa kohë mi bëhet smur edhe ne të rritur. Nuk është e lehtë fare, sepse ata janë detyruar për shkak të përkatësisë shoqërore njerëz, sepse ndikohen nga njëri tjetri. Dhe edhe unë që flas tu, nesër pas nesër mund ta ketë fëmia im, po në këtë lloj që unë jam kundra, dhe prandaj them nuk jam e prerë në mënyrë kategorike, por nëse një prind arrin ta kontrollojë thellësisht dhe mundet të ja dalë kësaj, patjetër që nuk ka ndikime apo efekte negative sa që të bëhet problem. Sepse ne kemi WhatsAppin për shembull, jemi detyruar për shkak të shkollës. Po. Dhe duhet ta kemi shumë herët për fëmijët. Por nëse kontrollohet nga prindi, absolutisht s'do ketë probleme. Por ti hapësh Snapchat, Instagram, Facebook, një fëmijë 7 vjeçar,
Është pak e tepruar. Nuk jam Është pak e tepruar. Patjetër që është e tepruar. Duke që se jemi në temi drejt fundit dhe ajo çfarë për mua për bën interes, a ka një qasje të re, le të themi moderne, duke që se gjërat kanë ndryshuar shumë shpejt, gjërat evoluojnë kaq shpejt, një qasje moderne edhe në mënyrës së trajtimit psikologjik, le të themi të fëmijëve kryesisht po në tërësi. Në mënyra moderne, pra dëgjova atje një informacion se edhe ChatGPT-ja në fakt kur i ishin pyetur për situata psikologjike të rënduara, përgjigjet e tij kishin qenë më të avarta. Çfarë tregonte se edhe aty kishte një lloj ngjësie dhe referuar kësaj mendoni se duhet futur këto praktikat moderne ndoshta edhe për ta përmirësuar situatën psikologjike kryesisht të fëmijëve. Praktikat moderne të llojit, për shembull. Të llojit, unë si di llojet në të tin ata që i krijojnë praktikat psikologjike. Dhe unë për ne mora shkas nga inteligjenca artificiale, e cila edhe ajo, kur i kishin bërë pyetje me karakter psikologjik të rënduar, përgjigjet kishte kthyer të jepte me vonesë. Ky ishte një nga ato gjërat interesante që unë dëgjova ndjen lajme për shembull. Dhe më bëri shumë përshtypje dhe thash, a mund të përdoret teknologjia edhe në shërbim psikologjik? Teknologjia mund të përdoret për shumë çka. Dhe unë do thoja një shprehje, lum ai që e përdor për mirë. Dhe lum ai që i ka mësuar metodat që ta përdorë në të mirë të vetes apo të jetës së tij. Por që t'ja besoj një fëmijë të përdorë një program të tillë, aq më tepër për problematika psikologjike, emocionale, për mua nuk do ishte fare e drejtë. As pak pozitive apo favorshme për jetën e fëmijës. Sepse fëmia mund të ketë një problematik, një ngërsh, një simptom. Po ndoshta vjet më çliret përballë AI, inteligjencës artificiale, sepse është askush që ka përballë, sesa përballë një personi. Dhe nëse ai ndihet me çliret, jam dakord. Po si do e marrë shqive në çështja? Inteligjenca i ofron me këtë person do konsultohet. Me inteligjencën artificiale që është mendja e një psikologëve. Ndoshta në mos të 1 milion psikologëve. Artificiale i thotë që ti me këto që më shkruani ju keni këtë problem. Dhe ai problem mund të jetë madhor. Po. Dhe fëmia mund të ndërmarrë një veprim shumë të gabuar. Kush do ta shpëtojë? Kjo do ta shpëtojë. Jo. Nuk u bën dot zëvendësimin e inteligjencës artificiale me aftë natyrale kur. Patjetër që ka të mirat, dhe unë thash, lum ai që di ta përdor, por asnjëherë nuk jam dakord për moshën e fëmijëve. Për fëmijë të moshave për cilat ne po flasim. Mund ta përdor për detyra që prap nuk jam dakord se po ju vjell inteligjencën e tyre. Realisht po. Nuk jam fare. Jam dakord sepse i marrin të gatshme dhe nuk vënë në lëvizje kapacitetet mendore dhe sigurisht kjo edhe unë vlerësoj që nuk është diçka pozitive. Por që të trajtohen problematikat psikologjike nëpërmjet kësaj që thoni ju, nuk do të mendoj asnjëherë korrekt. Ndoshta kjo edhe për faktin se psikologët duke kuptuar se një situatë është e rënduar nuk ja prezanton situatën e rënduar, por replikon masa që duhet marrë pikërisht pa ja treguar se situata është shumë e agravoar, ndoshta këtu mund të hyjë roli njerëzor, pastaj ndryshe nga inteligjenca artificiale që është më e ftohtë, sepse janë përgjigje kompjuterike. Është më e ftohtë, por nuk mundemi asesi si prindër t'ja besojmë diçka artificiale jetën e fëmijës, se pjesa psikologjike është jeta e njeriut, pjesa emocionale. Dhe në bazë të vendimeve, emocioneve, veprojmë edhe jetojmë. Nuk e keni frikë se mund të se mensoheni? E ju psikologët? Fare. E sigurt? Shumë e sigurt. Pse po del që po zëvendësojnë shumë gjëra, shumë çka? Patjetër që mund të zëvendësohen, po rolin ton, nëse ti e ke provuar, aty të thot vetë,
është e nevojshme me patjetër të konsultoheni me një profesionist, psikolog, psikiatër, neurolog e tjerë. Do ta pyes realisht se pas kam pyetur. Po, nuk e ke pyetur, provoje. Do ta bëj provë për të bindur atë çfarë ju thatë. Prandaj zënia Përblekaj, unë të falenderoj që ishe në podcastin Thuja Gjergjit, ishte vërtet kënaqësi dhe uroj që shumë prindër të kenë marrë këshilla edhe të kenë kuptuar edhe diçka që ndodh me fëmijët e tyre ditët e sotme. Unë personalisht kam të nevojshëm për të kuptuar shpesh çfarë ndodh me fëmijët për të reaguar tek fëmijët e mi. Faleminderit shumë juve për ftesën, ju uroj shumë suksese, ju edhe gjithë prindërve që ndodhen në prindërim gjatë këtyre viteve, pasi është koha më e vështirë e mundshme. Faleminderit. Gjithë të ngratë. Për shikues të podcastit Thuja Gjergjit, shpresojmë që edhe me psikologjinë të kemi dhënë ndihmës tek të gjithë ju, kryesisht tek prindërit, për të kuptuar botën e fëmijëve, por edhe mënyrën dhe rolin ton të këta, bashkë shimin e emisionin e radhës. Mirupafshim.